kurse un sot, kurse un sot mora vesh që Ina Xhaxha nuk ka qenë prezente në ndërhyrje kur janë mbushur të ambët. Edhe mua Ina Xhaxha në mënyrë konfidenciale më ka thënë që nuk ka qenë fare në Shqipëri ato ditë. Po, janë detaje të tjera që i verifikojnë autoritetet. Si e sheh? Juridikisht, se protokollet edhe... Gjo, këto janë vepra penale që shumë vështirë që ti zbulosh. Pse? Pra që të shkosh dhe në fund. Pse, ka një dinamik të tërë. Unë po flasë në eksperienca ime, pak të në tre rastet e fundit, që kam ndërruar jetë në ambientet, pra në spital, jo fëmi, por ka qenë gra shtatë zanë, ka qenë edhe një 50 vjeçar, nga neglijenca, pra në neglijimi që kam patur, nga mjekët dhe kanë ndërruar jetë. Prokuroria nuk ka kryer, edhe kur ka kryer kyrjen, pra që ka marrë kamerat, ka administruar regjistrat, ka pyetur, përsëri ka devijuar hetimit. Ka devijuar sepse mjekët, do të pranojmë, janë njerëz të cilët kanë shoqëri. Po thua ka solidaritet mes njëri tjetrit. Ka solidaritet dhe mjek kolegëve. Dhe mjekët, i vetmi mjek që nuk pati solidaritet dhe që rezikoj goxha, ishte Edin Prifti, që së rrezikoi askush me të, se su akuzuar korupcion, kuptohet. Ndërsa të tjerët që akuzohen për të tila gjëra, solidarizohen. Unë pashe dhe rizotrini që shumë i kudeshëm për të gjë. Por, një gjë. Në rastet e mija, këto prokuroria do bëj jetimet, naturisht dhe që do dali në një përfundim, por gjithmonë përfundimi prokuroris është varet nga mjeko ligjori, pra nga ekspertiza që do bëhet në që ne presim për 3 javë, që ajo s'ka përdalë asë për 3 muaj dhe po dolip 2 vjetë. Për 3 javë duhet këtë mbaruar, a do të bëhet publike apo jo? Nuk delas për 3 javë, thash, po doli për 3 muaj, unë përsëri do jem këtu të gjuve. Nga eksperienca juaj, ekspertizat mjeko ligjore vonohen? Vonohen, sepse ato shkojmë tek një kemi, ne një institucion që është mjekësia ligjore, pra në shtetërore, pra nuk ka mundësi tjetër. Institut mjekësisë ligjore, që vetëm ky është institucioni që këta i bëjnë këto akte. Kanë ngarkesë që i bënojnë? Kanë ngarkesë, një dhe dyta kanë ngarkesë goxha, por dhe atje kanë ndikime, ndërhyrje, tjera. Për të shtyrë kohën apo për të prishur raportet? Edhe devijohen në realiteti, dhe ti nuk e kupton do të. Je i detyruar dhe prokurorit janë të detyruar të bëjnë 2 herë, 3 herë akte. Ti i bëjnë akte këtë ekspertimit, për shkak se ne avokatët nuk kemi dakord me aktin, se ne do pyetemi dhe vjen dispozicion, dhe normalisht prokuroria do të arribë nga e para. Pra, pyeten mjekët, mund të marrë dhe mjekët të tjerë të cilët e kanë tagrin për të bërë raporte. Por përsëri mjekët janë solidar me njëri tjetërin dhe shumë e vështirë që këto ngjarje të zbardhen dhe të dënohen. Shumë pak mjek, 2 raste janë dënuar për raste tila, para 2 vjetës, 3 vjetës që unë kam qënë. Njën mjek në Lushnje, që u dënua për VAI, për neglizhim, dhe një në Vlorë, dhe naturisht nuk ka patur në shumis pra raste që ne mund t'i bëjmë krasime ose t'i të themi që ka ndodhur. Gjithsesi, kjo është si procedur, do zgjasi, naturisht hetimi, mund zgjasi dhe 2 vjetë dhe 3 vjetë, pak të nga eksperienca ime, prokurorit janë këto që janë, hetimet zgjasin për shkak edhe të faktit që sa më shumë të zgjasin, aq më shumë harrohet çështja. Të kuptohemi, sepse do dalin gjë tjetër, do zbehet, dhimbja fillon edhe bëhet me butë, sepse tani është prezente. Dhe natyrisht do dhe harrohet, ky është realiteti. Tani, mos mi merë një këto të gjitha që thash për një për këshu, por unë fola... Kjo është eksperienca, për rastet të njashme. Kjo është eksperienca që kam unë me 3 raste që kam tani në proces.